të katër vjet. Që duart shtrëngon një ekraneve vetëm për të dukur. Që dhe ëndrat doni t'i blini me lek. Nesër për ju, jo, nuk do tjetë ditë e bukur. Që kujtohen i çdo katër vjet. Që duart shtrëngon një ekran për të dukur. Madje dhe ëndrat i blini me lek. Kjo ishte një pjesë e këngës që Gjergj Leka pati në festivalin e këngës në radio televizion. Dhe unë Gjergj Lekën e kam në studion e provokazës. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që më ftove. Dhe ishte një këngë që bëri shumë përshtypje. Pse ka bërë përshtypje, sipas teje? Po, edhe unë e shkrojta që të bënte përshtypje. Dhe mundësisht të hynte në ato veshë që duhet. Fakti që hyrin në shumë vesh është akoma më mirë, sepse ca protestojnë rrugëve, ca tjerë protestojnë në mënyrën e tyre, unë dhe brezi im normalisht nuk protestojnë fare. Unë të paktën kam muzikën që mundet protestojnë për diçka. A do se ti quam vetën Garda Vjetër dhe në videoklip ka pamje që janë një moshe thyrë, kështu që... Drejta sajt po shkojmë dhe edhe unë, aty unë jam tramam Garda Vjetër, jam i datin 62, por mua më duen dhe ca vjetë akoma që të hy atje ku shumë nga miqtë e mi janë konkretisht. Edhe kënga është reale, kënga nuk ka asin gënjështë. Gjo, kë festivali ka moshën të në? Festivali ka moshën time. Gjelezeshme. Edhe prandaj do shtë dhe unë t'i dedikova këngën, festuam së bashku. Dhe gjo, në media dhe këto portale dhe gazetat ishin të fokusuar të kënjë vargë. E që ishte një vargë shumë i fort. Edhe që ishte një mesaj që dërgojë për edikanve. Ku thuë e që për ju nuk do t'jetë një ditë e bukur. Po. Edhe duke t'je shumë i zëmëruar me... klasën politikë. Po madje i uroj që kjo t'i ndodhi, dhe ndigjoj dhe Zotit se sot jemi dhe ditë Krishtlindjes, gëzuar gjithve. Me gëzuar gjithve. Me këtë rast edhe politikanëve, ishtë si duroj do të, po ditë Krishtlindjes duhet jemi gjithë më të mirë dhe me më të mirë se ata. Unë jam njëri që edhe në programin tim, që bëj çdo të shtunë. Në News 24? Në News 24, që brezin tim në ratë parë, sepse shumica e utenësës është e brez, po edhe shumë tri, unë e mbyllë gjithmonë muq me një shpreje. Pa tjetër nesër do jetë një ditë më e mirë nga që po dëgjoni këtë muzikë kaq të bukur. Dhe po ta lidhë me këngën që titulohet një ditë tjetër, unë kam qënë dhe jam fanë si Via Colventos, bashkë të ikësh me erën, me Rosella O'Harën që mbyllë filmi, prandaj e nisë. Unë mundojmë të protestoj me shumë kulturë në fillim. Kështu kam protestuar dhe kur kam qenë shumë më i ri, me shumë kulturë. Që një ditë tjetër do jetë për nesë, do jetë një ditë bukur meritojmë nesë si popull, jo ata që nga drejtojnë. Ata nuk meritojnë një ditë bukur. Ti e gjeta vetë dhe kjo protestë e studentëve? E gjeta dhe nuk e gjeta, po më shumë e gjeta. Biles këngën natën e tretë ja dedikova studentëve. Është guxim sot të protestosh dhe për një arsye tjetër, se qeveria sot i ka gjitha mjetet që të bënë që ti mos protestosh. Janë shumë të pasuruar, janë shumë të lidhur, kanë futur në punë militantët, si një qeveri si tjetër. Unë nuk dua asnjërin as tjetër. Do me thënë, mua po më shuhet shpresa dhe mundësisht po e them, më shuhet shpresa dhe më ringjallë këtë periud me protestën e studentëve, por që fatkesisht më dukë sikur u shuhet. Në fund. Nuk e di, pritet janari, sepse ve studentët kanë krijuar një lloj pritmërie, në janarin e do vazhdojmë prapë dhe jemi kompakt, shpresoj të pritur. Në fakt artistët përgjithsisht janë njerëz që përtojnë të flasin për çështje politike. Edhe në Shqipëri artistët shqiptar janë përpjekur gjithjen, le të themi, në rezonancë me artistët
e botës. Po tani sikur ka filluar një, nuk e di, tendencë për të bërë më të zëshëm, për të thënë të tyre? Jo, absolutisht. Neve do mbetemi ato që rim, që strukemi. Nuk ka protestë ke artistët. Unë e pashtë në rastin e teatrit, edhe bravo i qoftë të tyre që dollë, dhe jazëku qoftë sa tjerëve, sepse kur ne nuk jemi bashkë, po të ishim ne bashkë si artistë, ne nuk jemi bashkë, jemi të ndarës edhe tre gujon artistikë shumë i vogël. Edhe pse, unë mendoj që ka vënd për gjithë, por ke ne ka shumë urrejtje, jo ambici. Artisme. E kemi thënë dhe njërë tjetër këtu. Nuk shkojnë mirë artistët me artistët, dhe inatet personale pasaj ndikojnë për keqë dhe shumë keqë në ato ëndrat që artistët kanë që duan të realizojnë. Kështu zot i realizojnë në kur. Ti thua që shpjegohet me këtë fakt që nuk janë bashkë. Nuk janë bashkë. Nuk ka probleme frike, nuk ka probleme... Jo, ato që kanë marë vëndin e punës nga këta që janë, kuptohet që kanë dhe probleme frike se lejnë pa bukë familjen. Dhe këta të marrin hak, se e kanë tregu. Po ka artist tjerë që janë bërë vetë dhe janë afirmuar tani më, ka një marrëdhënie të caktuar me një audiencë të caktuar dhe nuk kanë pse të kenë frikë, nuk kanë, kupton? Po pra po, ato që janë, sidomos ky brezëri i artistëve që marrin dhe lek nga klikimet e nga këto gjëra, që nuk i bëhet shumë vonë për protesta. Mm-hmm. Sepse e kanë një utencë të tyre, është thjesht egoist kjo gjë, por më thuaj kë ke parti nga këto artistët që kanë marrë emrin në periudhën e marrëdhënies, ka dalë aty dhe ka thënë unë jam prop. Kështu me llafe të bukura thonë gjithë jemi prop. Po duhet të kesh edhe një mendim politik, me fjalë duhet lezosh pak edhe kanë përshtymin që edhe nuk kanë. Nuk kanë, këtë do thoshe. Nuk kanë. Nuk kanë kuptçarjet natyrës, le të themi, kolektive. Madje po të kontrollojmë, jam i bindur që edhe në ato ditë të votimeve, ato që nuk votojnë janë pikërisht artistët. Mm-hmm. Sepse janë të zënë duke bërë fushatat elektorale se marrin shumë para në atë periudhë. Kështu që janë të lodhur, nuk çohen dot në mes. Unë do doja që ti ktheshim pak këngës tënde edhe ti ktheshim tekstit sepse ka bërë përshtypje muzika, por ka bërë përshtypje edhe teksti. Dhe në këtë moment të parë kanë përshtypje në unë që më shumë përshtypje ka bërë teksti, është e vërtetë. Kështu që le ti kthehemi pak me ndihmën e regjis. Jo, do të më kthesh nga fillimi. Ja, kjo është. Që në vogëli në mëndje më rri një shpreje kult nga një film i vjetër. Rosella O'Hara, që thoshte në fund e shkruar gabimisht. Ska gjë. Nesër do të jetë një ditë tjetër. E mbajta në zëmër e gdhënda këtë varg Besova dhe Lundrova. Nuk është Lundrova, Besova e Ëndrova me ju miqtemi. A, du të ketë një gabim. Ska gjë. Ne brezi tretë që të tashme njetojmë, ne që e djeshmeja në bëri magji. Aha, vazhdoj të lexojmë deri në fund. Ju që kujtoni çdo 4 vjet duart shtrëngoni ekraneve vetëm për të dukur që edhe ëndrat do t'i blini me lekë, është tek saktë po. Doni t'i blini edhe ëndrat me lekë. Nesër për ju nuk do të jetë ditë e bukur. Kjo është kanosja që gjer lekë u bën atyre që janë politikë. Jo, si kanose më, unë mendoj që unë zora gështenjat e të gjithëve nga zjarri. Ka ca që i mbajnë brënda, unë nuk jam ju që kujtoni çdo 4 vjet duar shtrëngoni ekranin për të dukur, madje edhe ëndrat i blini me lekë, apo është njëta, nesër për ju nuk do të jetë një ditë e bukur. Vitet kalojnë dhe prapë u besojmë ne brezi tret, ne garda e vjetër paralla fëmijëve u tregojmë bicikletë, nesër do të jetë një ditë tjetër. Dhe e vërteta e sotshme është kjo, në kohë të gabuar u lindëm, u rritëm, por nuk na trembje e djeshmja, as gardhet me tela. Por frikë më tepër na bën e sotmja kur dikush na përqesh se i dhul për ne. U bëva Vaçezela. Këto e kam pak me brezeri. Jo, për të ndaluar pak tek fenomeni Vaçezela. Po. Ti ke frikë se ky fenomen nuk po ngjit me të gjeneratë të reja? Unë mendoj që jemi ne që nuk e përmendim shpesh edhe të tregojmë konkretisht kush ka qenë Vaçezela. Se edhe nuk e kam problem ta them, edhe media tona vetëm kur ka përvjetorin e ndarjes nga jeta i thojnë dy fjalë dhe i jepet një këngë. Të gjithë kujtojnë që Vaçezela ka një këngë. Unë për shkakun që punoj edhe me Brezneri, rrjedh në këngë ligjërime, që është bërë më shumë një këngë që u kundua edhe në protest. Pra se është Shqipëria, është edhe e këndojmë sidomos kur fiton dhe kontarja, se kur humb pastaj nuk e këndojmë. Por Vaçezela nuk njeh që ka bërë histori në këngën shqiptare, kur ishte e vështirë dhe e pamundur të bëje muzikë. Vaçezela është idhull, u bë idhull për brezin tonë. Jo, po pse ka bërë histori? Çfarë kupton ti ka bërë histori? Shiko, Vaçezela ka qenë shumë e zgjuar në zgjedhjen e këngëve dhe kur mori, ka qenë e zgjuar si natyrë Vaçja. Dinte çfarë zgjidhte, çfarë merrte Vaçja, merrte shpinën e parë. Dhe Vaçja
kanë ndikuar në muzikën shqiptare, ndoshta këtë mi shumë njerëz nuk e dinë se dhe ne si a themi, kanë ndikuar me fuqinë që kishte, a, edhe lartë, që edhe të modernizoheshet pa këngja shqiptare, se vaqes nuk kishin aq guxim t'ia preknin këngën në atë periudhë. Ndaj ndikoi shumë mirë dhe në evolimin e këngës. Ti po të marrësh një këngë si Lemza, mendon se po mos e kënon dhe Vaçezela do ta lënin Lemzën? Absolutisht jo. Sepse atë lloj zwingu, atë mënyrë të kënduari, që ne në çdo dy fjalë duhet përdorje e fjalën parti ose në dashurinë bëm gjithë në aksion edhe me pun vullnetare. Ti ke njohë Vaçezelën vet? Ja shmasë edhe ka qenë mikja më e mirë e Juliana Organziut, poetes, tezës time. Dhe unë kam asistuar që shumë i vogël sa e kanë gdhirë në dhomën ku ishte piano, se atëherë s'kishte edhe piano, ne kishim piano atëherë në shtëpi. Fal gjyshes time italiane, arritëm të kemi një piano, dhe ajo dhoma dhe i shpistime që është shitur që në 90-ën duhet ishe bërë muze, kanë kaluar gjithë kompozitorët, gjithë këngëtarët më të mëdhenj shqiptarë. Dhe unë kam qenë i vogël dhe them drejtën ajo dashuria për muzikën e letë më shtua në ratë të parë nga këngët që kam dëgjuar atje. Gjerë, ka një loj kontradite midis gjeneratave të reja dhe asaj që përfaqëson Vaçezela. Unë përpiqem edhe ti kuptoj gjeneratat e reja, sepse te Vaçja ndoshta nuk gjejnë atë që vetë ata do donin. Vaçja s'mund të këndonte rap, ndoshta ato duan Vaçja, e di, ta them me dy fjalë më mirë. Ka një hendek shumë të madh të shkruarit muzikë sot dhe të shkruarit muzikë dje. Ky hendek nuk është kështu në Itali, nuk është kështu në Greqi, nuk është kështu në Serbi, nuk është kështu në gjithë botën. Do me thënë, kënga evoluon, ka një shkëputje, pse? Se ne kopjojmë, ne kopjuam, ne nuk evoluam këngën. Neve deshim bënim rap, morëm Arlemin, shkojnë Kosovë, nga Kosova kalojnë Shqipëri. Ata që zinë muzikë morën Talavan, bën Talavan, shkojnë në Kosovë, nga Kosova shkojnë Shqipëri. Ne nuk bëm evolimin e këngës. Neve, padashje, ne shkatruam këngën. Kështu që kur dëgjon këngën, që nuk ka, mund që nuk ka 200 vjetë, po flasim për 25 vjetë për para, do më thënë sësha zgjë, dhe po ta dëgjosh këngën, para 25 vjetë, me këngën që e sot është. Jeta jo artistike, ka këtë këputje? Jo, mbaj gjithmonë një stil. Ka dhe të tjerë që e mbaj një stil që e kanë evoluar këngën. Unë flasë për kolegët flasin për mua normalisht. Unë do përmëndja Adilën. Adila, për shumë, ka frymën e djeshme ke këngët, melodinë, do më thënë, frymën e djeshme në qërë është melodia, e veshur me, do më thënë, e veshur me Armani, jo me dok kombinati. Unë mundohem që këngët e mija t'i vesh akoma me dok kombinati. Kjo e kam pasur. Gjë për të me dhe pak të fenomeni Vaçezela, se mua më bënë gjithmonë për shtypje, kjo e ndeku, ose kjo këputje që ekziston midis shijeve të kësaj gjeneratës re dhe le të themi kësaj legjende që ekziston në muzikën shqiptare. Dhe është legjendë, më beson duke e njohur personalisht. Dhe po problemi si do ja mbushim mendin gjeneratës re që është legjendë? Nuk i mbushet mendja me fjalë, i mbushet mendja me vepra. Fatkeqësisht është edhe pak cinik fakti. Në brezin e ri Vaçezela u njoh më shumë kur u nda nga jeta. Se deri në atë moment s'kish përveç këngëve të shekullit që bëri Klani, që doli ndonjë këngë, po që i ri u rinë telefon, nuk shek ekran, dihet. Kur u nda nga jeta Vaçezela që u ndje, se kështu është kënde, me të tjerët ka duruar 3 ditë, me Vaçën duroi 3 vjet. Të rinjt mësuan shumë nga Vaçezela, jo nga prindrit, pikërisht nga portalet, nga se ke portalet rinjt. Madje prindrit kanë ndikuar për negativisht ke fëmijët se s'dëgjojnë fare prindrit. Kështu që nëse prindi ka thënë një triu, që ka qenë Vaçezela, i riu ka thënë vetëm këtë zdo dëgjoj. Djeva. Dëgjoj, për të këtër pak të kë festivalit, se Vaçezela për e shtjera është ka qenë edhe pjesmarë se vazhdimisht festival. Me pjesmarit më të larta në festival, dhe me këngët fituse, më shumë se kush do tjetë. Ti sot, pëse shkon festivalit? Unë nuk kam shkuar në festival, unë kam bërë festivalet. Do me thënë, në qovë se jemi sot festivali 57, një 15 festivale, po flasim të viteve kër unë isha shumë i ri, unë jam marrë direkt dhe duke qenë që kur merresh vetë me diçka, konkretisht nuk je gjithmonë mbrapa kuintave. Kjo ka ndodhur në shumë
me shumë kolegë të mi. Nuk kam dashur të dalë in prima persona, sepse s'kam, ose s'kisha që artë thosha, në themi të drejten, kam shkruar ndo një këngë, për shkruar edhe një këngë për babajin tim që shkruva, ka vite, dhe një këngë tjetër për Frederik Ndosin, bëjme si dhja titullit. Por, unë vajta në festival dhe bile u abitën dhe ata që... Po kjo është e para që ti shkon si performus? Jo, kam shkuar dhe njerë tjetër me i këngë për Shqiprinë, himnë, që u quete, pra pretendime për Eurosongun. Dëmë, kjo është e dytë. Dhe të dy herët unë kam shkuar me një këngë matematik, nuk kam shkuar me këngë festivaleske. Që i ke shkuar në moment që ti ke menduar se ke pas diçka për të thënë? Po, vetëm atë. Po, këtë tekstin e bërë momentin e fundit, apo është? Tashi, nuk ja kam thënë njeriu, po do ta them kështu si se nga një herë neve portalet bëjnë që ti themi dhe vetës ore mos ka qenë kështu si si shtojnë këto, se na gjejnë ato çka kemi dashur të thonë ne. Janë shumë përpara portalet. Se që kanë thënë që thonë që e ka bërë për studentët, nuk e kam bërë për studentët, unë e kam bërë për, do me hynin studentët, në kënga është bërë në gusht. Me, përkimi është interesant. Është përkimi interesant dhe mua më pëlqeu që dhe të rinë që ishin sallë, që një juri me 150 veta, nga preferencat unë isha i dytik, jam abitë. Bile si ishin camë, thoshtë dhe pandilatëshë që kishin shkryt plus ke emrim dhe shkryonin boss. Shumë e bukur, unë pëlqeu shumë. Për kënga është bërë në gusht, në bacën time, ti e di që unë kam atë bacën që e mbjell vetë në knaqen, dhe kur shifja që artistat të popullit, ose miqë të mi, që janë shumë të mdhej se unë, thoshin, ha, u bën domatet, u bën kastravesat, u bën patlixhanet, dhe se nuk ishin mundësia së blenin, aq ishte kilja e bamjeve, dhe këto, dhe kështu nisi kënga. Do me dhënë, edhe unë bëra një krahasim, bëja një krahasim me Italinë, që po të paktën e bëja për mirënjohjen dhe respektin, që nuk kemi lidhje fare, ne si jemi mirënjohës. Dëgjoj, në festival të Radio Legjion Shqiptare shkohet, është një kompeticion po, i këngës, konkuror. Edhe kënga fituese shkon edhe në Eurovision, në Eurosong. Kjo shkatroi festivalin. Shkatroi në kuptim. Për mendimin tim, kjo punë e Eurosongut bëri që gjithë të mendojnë që të shkojnë atje, dhe nuk përqendrohen ke kënga, si duhet jetë kënga. Po mendojnë që duke e bërë këngën si që ka qenë një vit më parë, du shkojnë atje. Kjo ka vite që po ndodhë. Fatkesi, më në që ju fatkesi. Po pse, unë filloj dhe mendoj që duke qenë se Eurosong është një element objektivi, konkurentë për pikën të bëjnë këngë bukë. Jo, mërë konkurentë të bëjnë këngë si që ndjejnë dhe si që duhet. Shqipëris këngë në rrath parë. Se kështu së po në ngelin këngë, muqë. Më thua një këngë që po të gjonë që bjera shqipë festival. Festivali, po këthe e, do me thonë, unë isha i lumtur ndërsa ekzistonte një këngë magjike, që është një show, dhe unë këngë magjike, ta kam thënë e krahasoja me festivali barin që bënde Italia, ka vjetë Vittorio Salvetit, që kur vdiqë Vittorio nuk bëhet më, dhe festivalin e krahasoja me Sanremo, se ne duhet, kemi një etalon ku të krahasojmë. A i që shkonë në Sanremo, muq, nuk mendonë se do ikin festival Europian, madje po si dhanë legët, si këm fare kënga italiane. Do bëm tu është i krasim shumë i madhë me këngën tonë që ndonë. Kurse ne të gjithë kompozitorë do më të shumë në parë, për t'i, a i tjetëri se ka problem fare. A i vazhdonë të kultivoj këngën italiane dhe bie erë Itali. Po qa erë e bingë të këngët tonë? Po bëmë të gjithë, ti po fletë për një erë shqiptare, për një këngë shqiptare. Duhet, cila është këngë shqiptare? Ajo këngë që bie erë Shqip. Ajo këngë që do të këndoj një këngë në fqinje, bukur, në dritare, e zemë. Këngët e Kasilot Gjinit ja këngë Shqipë, këngët e Vladimir Kotanit ja këngë Shqipë. Që sa zgjoheshe, jo, nuk janë nostalgjikë, ti e di që unë se janë nostalgjikë. Po bini nërë Shqipë këngët, dhe në Alaskë shkojë të aknoje këngët, thoshit, kjo do jetë një Shqiptarë. Po më thua e ti, që këngë në përfajson neve? Pse fustanet, ke fustanet do dalimi. Kemi dhe vokalet bukra, kemi, por kënga e jonë, bëj një ekscepcion. Kënga e vjetshme për mua ishte dhe Shqip, ishte dhe Europiana. Dhe shpresoj të arrijet ai niveli vjetshëm i idealit i Buçpepës. Aha, Buçpepë. Buzë kemi folur për Buçpepën, aty kisha mendim mirë për Buçpepën. Po, shumë pozitiv. Për mendimin tim, mos më rëzitin kolegët e mi që bëjnë këngë, se jo gjithmonë në edhe fëmijët, kur bëjnë shumë sa dalin nësoj, me në këngë. Kënga që në ka prezentu më mirë, kështë mendimi Gjergj Lekës, është pikërisht e Buçpepës. Vjetë. Unë shpresoj ta kemi këtë nivel. Se janë këngë me nivel. Vetëm se nga mënyra se si ti e përkuvizon këngën shqiptare, duket se muzika që bëhet sot nuk ka fare lidhje dhe po krijohet një muzikë e re.
Po shë, e re, thonë që nëse. Ato të rejnë që themin e tre, ka bëjë 100 vjetë për para bota. Nuk po bëhet muzikë shqiptare, unë këtë thashë, atë këtë vazhët, atë thëmë. Në shumë pak rastë të digjim këngë shqiptare. Edhe janë autor me shkollë që e bëjnë këngë shqiptare. Gjo, këngë shqiptare dhe ti ilustrim për mënda dhe ca këngë, këngë ka qërë gjinë dhe bëtjera. Ato janë pura shqiptare. Janë këngë, jo, tani, bota shqiptare është dhe Kosova, apëton komunikime ka vazhdimisht për diskosë. Unë po flasë për troje tona, unë po flasë ke... Nuk po, nga tre Kosovë. E po tani, jo, tani ne impaktojmë dhe njëra tjetër, ndikojmë dhe njëra tjetër. Kosova dhe pak do dali veç në festivalin Europian. Nuk do ketë më lidhje. Okej, po edhe aty është një botë shqiptare. Shqip botë shqiptare, po ato nga ana muzikore janë më përpara se ne. Dhe janë më ndryshe? Janë më ndryshe se ne. Nuk, edhe nuk prandaj nuk shojmë dhe mirë me njëri tjetrin edhe Kosova. Atëherë kur flitet për një këngë shqiptare është e vështirë të unifikohet gjëja? Po. Është e vështirë se ata e kam në ndjerë muzikën, i është futur në gen muzika e mirë, e huaj që në bankat e shkollës e i kam pas mundësit. Shumë më shumë se ne. Do më dhëndë. Edhe janë, kanë marrë dhe anën e mirë, jo vetëm një pjesë e Kosovarve që kanë marrë Talaban, që e soa, që kështë thotë në Kosovë nuk bëhet më Talaba, ke ne vazhdonë. Nga ta e mborëm. Ke ne vazhdonë, aty nuk vazhdonë. Edhe vetë muzikantët e Kosovës, ato Talabaisët i qënë dore e dy të muzikës, kurse ne ke ne mbushen lokalit. Kjo është një diferencë tjetër. Kosova e ka një Rona Mishliu. I ka disa figurat të këngës që nuk e dredhin zanatin. Kurse ke ne e dredhin shumë zanatin. Vetëm, nuk e di, duke se e thede ti, po e thonë dhe tjerë që në Prishtin bëhet muzikë më mirë se në Tiranë? Po, është e vërtet. Në Tiranë bëhet shumë cover, ka instrumentist shumë të mirë, më shumë instrumentist të mirë, se sa këngtar interpretus të mirë, po flasë për muzikën cover. Luhet shumë rock, luhet shumë bukur rock, por pasaj neve, kur në thot një nga lokali, kapi qik Napoleonin, e kapim dhe Napoleonin, se ne e kemi qik ndryshe, kurse a i se kap hajde shotën, kur kënon rock. Bërë i krasin e qik. Dëgjo, në qësë ti do fitoj e qimin e parë në festival, apo nuk mund do të? Do qeshja me vete dhe do të mbaja në ditar, si dita më qesha rage e dhestim. Me fërë nuk mund do të, sepse... Asjerë, me temat që sjellun jo. Por rëndësi ka që me këtë këngë mund shkohet në Eurosong, jo? Me këtë, nasi, po të shkohet do të kishin gjithë me qeverin shqiptare. Do shtë dhe ishë interesant. Shqyqyr që nuk votuan për ty. Shqyqyr se do thoshin Shqipëriu bëkanami. Po do përfitonin pensionistat, besoj, jo 50.000 lek vjetra, po 500.000 parte. Festivali i këngës në Radio Legion, për ty përfajson ende diçka? Shumë. Përfajson traditën, përfajson ditarin e jetës time, se është ditar jetës time, unë kam filluar orkestra e parë, kam qenë 16 vjeç në radio. Dhe orkestra e dytë 17 vjeç në televizion. Kështu që është jeta, do më mendoj, po të mbledh vitet sa karrierë kam, 90% është në RTS. Ka njerëz tjerë që me festivalin e këngës në RTS kanë të lidhë gjithë këtë? Po, kanë. Edhe ata që sot marrin pjesë për hir të shumë faktorëve, që janë pak më të rritur se unë, nostalgjin e kanë, sepse i rikujtojnë shumë gjëra. Por, me një ndryshim, ndryshimi i dy skenave të ndryshme. Më thënë, unë nuk e shoh fare në të palatën e kongreseve festivalit, unë do të mbaja në opera, ku ka qenë. Si që Italia në bas të Aremon, në Ariston, në atë teatrin e vogël, është anti-muzik aty ku shkojmë dhe bëjmë festivalet. Nuk është alibi, as justifikim, fakti i themi, këto futet më shumë njerëz. Është e gabuar. Një këngë magjike shkon atje, në mënyrë si është ndërtuar një show, një festival ku komponenti kryesor është muzika dhe tingëllimi, nuk duhet bërë në palat kongres. Po ti si institucion do ta mbaj atë, ëh, festivalin e këngës. Është vetëm ajo gjë që bie erë traditë në art, po flasim. Se dhe një festival që ishte ai që bënte Top Festi, pak të vitet e fundit pati cilësi. E hoqën. E hoqën sepse sjellin më shumë, e diun, si funksionon. Në televizion, se edhe më shumë audiencë telenovela turke. Sigur, të vinë të një nga ato telenovelave, të këndon të festival, ishin kotë në tjerët. Ajo do mërtë, ajo do dhe i këtë në Europian. E nuk i djetë, nuk ta mendojnë të që... Dhe gjo, po nërko, kënga magjike është shumë populore, shumë sukses. Po, është festival i trimve. Unë e quaj një festival të trimve që këto 2-3 vjetë, 2 vjetë të fundit, ka duke futur zërin live dhe Arditi se bëri koncert, Arditi ishte zgjuar. Për të hequr shumë nga firot që s'po ishte dot, se kishte edhe shumë firo.
kur ishte me playback. Ta shti firot jo që Arditi, se aty të pak të në duhet nëzirë zërin. Dhe kjo është pozitive dhe unë shpresoj të ambaj Arditi këta. Që mos futen ato që janë futur dikur. Kështu nuk krijon mbi vendosje si festival me jo, absolutisht, me të drejtë shës. Janë dy gjëra ndryshme. Janë dy gjëra ndryshme. I, Arditi bravo qof që e mban, sepse me sa diu na sfiton. Se gjithë këto sa fiton me shpenzimet që ka Arditi aty, sfiton gjithë. Por e mban sepse ka një emër nga magjike dhe ai sa është rritur. Po, ta them edhe këtë, mos mërzitet të VSH-ja, por në qoftë se një këngëtar do t'i jepet mundësia ku të këndosh, do në aty apo aty do zgjidhë këngën magjike. Oh? Po. Po pse? Atë gjë është festival atë pse, më popullor. Ta pyesi, veten Radio Televizionin Shqiptar, po ka filluar. Ka filluar të futet ti çik në rrymat e reja, po punohet mirë. Domthonë ka ja 2-3 vjet që në RTS po punohet mirë. Për këtë anë. Pastaj aty në shtet, edhe si zakonisht në shtet ndodhi dhe çuditëra. Në vend që dilem vendimarrjen profesionistëve, fillojnë drejt mos mërziten drejtorë si ju kam xhan, por ke vën priftin mos i rruaj mjegrën. Në të vëshë akoma ndodhë kjo. Kanë vëndë sa quna shumë taftë. Ato, thënë, s'ka përton e emra djergjë, po unë i themë. Kanë vëndë e këton dedën, së kolmarsin. Janë quna që punën shumë mirë. Dhe pasaj, ato lodhën bëhet dhe vendosa i thotë, jo, s'më pëlqenë. Kjo duhet iki. Le profesionistët, leni profesionistët dhe i fundë punojnë. Do vinë, në të vëshën e të ardhme, së më besoj që këto gjëra do regulohet. Gjo, unë kam parë ty, po edhe zëra tjerë që kur vjen puna që t'jave një konsiderat të rëndësishme lidhur me muzikën shqiptare sot, pëlqejnë tonet e dramatizimit situatës. Nuk mendoj që po bëhet muzikë shumë edhe brenda sasisë ka cilësi. Më fal, ku po bëhet muzikë shumë? Në klipe? Se ky është një problem tjetër. Ti nuk e edhe ato që duhet të merren me drejtën e autorit, me çfarë del, nuk mund të ti të nxjerrësh çdo gjë, jashtë nuk të lejon të nxjerrësh çdo gjë. Se dhe YouTube-i tash edhe ta hiq. Ktu që ne sasia, po sasia, më fal tash ti. Kush i ke parë je futrit e ti s'ke dhe kohë, unë s'kam kohë, po mua më sjell për programin. Jo, s'kam parë, po di që bëhet, di që bëhet. Po jam pafum, domethënë, unë i shoh një herë me qesh, dua të qesh se mërzitem një herë. Vetëm sa njerëzit nëpër makina, nëpër shtëpia dëgjojnë këtë muzikë që ti e përçmon dhe tani është ka një konflikt. Nuk jam dakord. Njerëzit ka njerëz dhe njerëz në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Njerëzit ndahen me përqindje të gustove të tyre. Gustot janë të tjera, mos. Gustot janë të tjera, unë s'mund të them tjetrit pse ti e dëgjon atë muzikë. Var un ça dëgjoj, un kam zgjedhur të dëgjoj këtë muzikë. Dhe barometri është programi im, që unë e bëra për qejf, sot shikoj se kush më rin sa e ka. Domethënë, ato njerëz makinave shohin te programin tim, që flitet për Sharlaz Davurin dhe për Vaçë Zelën. Pse e shohin? Po e shohin. Tash ti, nuk do jenë të gjithë intelektualët, gjithë jemi ndarë me feta. Po unë mendoj që ne bëjmë atë luftën e të varfërve, ti e di. Luftojmë se nuk ka vend, jo më vend ka për gjithë. Unë me moshën që kam, unë s'po di ku çoj aktivitetin. Kaq shumë kam. Kaq shumë kam, po jam përkushtuar, moç. Nuk bëhesh dot këngëtare se sot ke një dashur që ka disa lekë. Edhe çuditërisht, si e më këngëtare kur i dashuri futet në burg. E po, kësë është fajë gjeshë legës. Ne ke hapë një diskutim me këtë këngëtare që lidhe me të fortë. Unë nuk ka si ta shi, mos të ndë emrat, do t'i të ndë emrat. Ta shi, bën klipin ajo. Quditrish në 3 dit ka 30 milion klikime, dhe quditrish në momenti që u kap i shoj që për drogë nuk këndon më. Ta shi, ma thuaj ti. Do me dhe në duhet gjejt gjithë ka i burë, jo, ne i bika i gru me lekë që të bë muzikë, unë nuk jam e këtë. Muzika është artë, muzika është talent, dhe talentin në Shqipëri, me sa diu nuk e ka ndalu njeri të shkëry muzikë ose të bëjt e atër. Me sa diu, s'ka ndodhë njerë. Talenti, zakonisht, është mërzit kur ka pa që nuk ka klikime ose s'ka pëlqyshmërinë e gjithë populli. Zdo të pëlqejt gjithë populli kur. Unë kam pjesën time të popullit, si dhe programin tatë. Pak të orajnë ty, po këtë e tjerë që të tojnë sa bugre për programin. Muzika është e një të gjithë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Është knajsia ime sa erdhi këtu. Kjo është biseda që unë pata me Gjergj Lekën, i cili sa po erdi nga një eksperiencë lezetshme në festivalin e këngës në Radio Televizion Shqiptar, ku ai pati një këngë të vetër me titullin... Një ditë tjetër. Një ditë tjetër. Juftoj të ndiqni, e keni në YouTube. Është një këngë shumë interesante. Vija melodike dhe teksti. I ftuaj dy do të jetë një koleg i imi, Alfred Peza. Do të flasim për politikën.